U rikthem këtu në studio me njërin prej aktorëve më të dashur për publikun, Muhammed Arifin. Ç'kemi? Përshëndet. Derisa ta shijon, ne t'i dhe i themi mirëmbrëma, po tregojmë që jemi në minutën e 70 të ndeshjes. Rezultati është 1-0 për Ballkanin, kështu që këtu jemi edhe nëse vazhdon me ndrunë minutat në vazhdim. Me të ptakona shumë, a? Ballkani me shkupin për luna. Po, a po e për cjellë futbolit? Fatit vokër jënë të lujt. A jo. Fatit vokër, po i poshtë drita të loj e vezë. A i po. Da sa u bo. Që e patën problem? Unë po, në për cjellë futbolit, në luj futbol. A po? Luj për unis të nisha të Kosovës. Në ashtë të problema. Po, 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 vresh. Jem zënë mu skra. Vreta jo prej. Jo, kështu në përgjithësia. Me naj tim, a jo? Po, po, kësyri futbol veç për i trash. Shumë bre e i mirë, për me. Shumë fajnë dire, shumë. Shumë bre e i gjoqë. Kësyri futbol bajenën, për një që jam me bajenën, dhe dinë jashtë që mlojnë mu. Me bajenën, krejt jashtë. Jo, nuk është jashtë, se dinë kush është bajenën, se desë kësyri futbol. Okej. Një mësu e Barcelona, me si ka lujtë Barcelona, ta është i Udol Medit, ta është Paris Saint-Germaini. Jo, apo a? Që, apo kuptan, Cristiano Ronaldo se ka lujtë në Real, Real jo shumë i mirë. Zidane, këta. Po, anë më fama për futbol, për futbol. Nëjë, se dëni do, për do. Leni, leni e në futbol. Trekona që shi e pak me që. Mirë, për siljozë, vëllaj. Vera si për ecë. Mirë, mirë, Vera ka esë bajgi mirë. Këna pasë, u koni farë Vera angazhu me bajgi, që të tërështë si vjetë. Nëjë, se zdo vjetë, vësë dhe si vjetë, këna pasë bajgi, kemi zhiru. Filmin Andan Kafazin, vazhdimin e Zënjushës dhe Diamantit, asho pjesa e drejtë Andan Kafazin, ka qenë një periudë dhe një kohë e ashtë zakosh me miknojës të i përshëm. Sa gjatë ke gjiru? 16 dit. Po më nejtë kështu totali në konë 30 dit, po në këmë pas 16 dit. Mirë, ka qenë një eksperiencë e mirë, në interesantë, edhe më rapët në që më rritë me profën temë. Armondin, Armondmërinin e këmë pasu në asistent në vitin e parë në fakultet. E kërë një privilegjë dhe një ndjenë shumë e mirë, se në Armondin e du t'je për shumë. Okej. Edhe... Kur po del filmin? Filmi besojmë edhe shpresojmë që do del në një anartë të 2023. Tretës, po. Okej, shumë mirë. Qëfar roli ke pasu ti? Roli ke këshyrë. Vazhdimi i kësaj? Po, është ajë zagen. Okej. Personajët, nëse a je këshyrë filmin? Apo më tregoni që është një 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 pak ju dytë se kur o prezentuun, ka më thonë vi që haraj muhabet kupi. E me ndë që përkallë zhenë, s'kine vojtë. Përveç aktërimi, ka qenë bashkëpunimi, ajde me. E me ndën e këmë taku rasisht me një projekt që kemi njës, po nuk ma... Ke pas fatin me taku në trekë? Po, këmë pas fatin, absolutisht, dhe një në te për i privilegjum. Jo, këmë ajgore. Jo, për me, po, është një qikë e ashtë zakonshme. E mirë, po... Po mu në pozitivisht, po... Sinqerisht për mu ka një... Qënë e i thashtë dhe marat dhe thashtë në ka një një poqim të tim të fara flisht me lujtë, dhe thashtë gjyrtarisht në live, zë s'ki qanë bënë. E mirë, se s'pë shkanë? Me anë me lujtë të fara flisht, dhe më në të bëj ftesë prapë. Për një që në një nda është për aktore të reja përmenimin të më është njëna për aktore më të mira gjënatës të reja. Relative. Dhe shumë të knifin të rrimi, se të këgjira për të rrimi. Një prita dhe pa një prita dhe dhe mirë. Pa i nderit për qëtë pauzën që në leqën, nderit që në u ka kujtu neve pjalla. Po kjo është një bashkëpuntori mirë. Për nërrimi se jo, sinqeresht, ashtë pak me Omar, së mëjë me kohën serja, është në intervista dhe që për një me kom, është aktore që... Po flasë pak për ty, për së tarinë që më... Hajde, se... Për që të pare, të fulli së duhet. Për së përshkon më ullin nga ti. Hajde. Dime atë, hajde. Edhe për që të pare që më këtëmë së duhet fulli, në së tarinë. Hajde. Qa është, to? Jo që ka që nga dyrë, se më në zemë. Shlira, pak, që? Shlira, pak. E kove në së duhet. Hajde. Okej, po. Edhe... Tash, na kem dy vetë që i të shumë sërë. Edhe tash, neve dhe tyra se na u dha, ke dhe më mirujt dy kratë, onash. Edhe tash, pës mësha se kisha pak, i kisha pas një dhe ndimë në matë vakë. Me më bajmen që ka qenë Oliver Kahn-i, me shta, edhe një dhe më kohën me komplet, edhe më në ko një eksperiencë bajegi interesantë. Shumë story interesante, për ndryshe edhe unë kur kam qenë, dhe me thonë, atë periudë, edhe, po,
Okej, okay. Pse s'përshkoj me rritë serialin që të kapotiri, apo ke qenë angazhume në një projekt tjetë? Të cila ka qenë angazhume? Êshtë po. Okej. Kjo ka qenë arsye se, për një me... Po të më kërë e këmë taku edhe këto edhe djelëza, për një shetë me djelëzën. Okej. Okay. Djelëza është një kolegi, jena. Që kom bjana? Dema. Kanë qenë këto dy edhe, ne kemi pas një projekt shumë u koni më njërë, edhe u konë gjutë huja, jo shqet. Gjutë huja, thuce. Po dhe shë akna vullë rusë, e të ka obedem. Kje e ka litë një rusë, besa. Që ke pas një rusë? Igor. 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 Dhe... A pështirë me lujtë rusën? Igor dhe sweet. Pështirë me lujtë rusën? Një pa, pështirë, pa, ori, një farë, që da personajë shumë, një farë debilë, një farë që ka parë shumë. Që ka rrit baba e vetë në miliona dhe kjo është kjo vetë se Igor dhe Sweet. A, okej. Vetën e qënë. Në qëllë. Okej, na e sa në tjetër, kur po janë istash seriali? Seriali me kismet për i Zotit me 9 shtator dhe epizoda e parë e kësa sezonës 3. E kemë do ndryshime dhe vefasit të i për interesante që ka marë. Të e banan pak? Jo, nuk mi me kalzu. Se jo? Se e befasit tani, nëse kalzem, nuk e befasit. Po, është befasit tash nëse kalzon. Nëse spoil. Jas, më së e spoil, dhe së është diska shumë interesant, që ka me bërë nuk arë. Unë nuk di kur gjokë shtë që për moshtë befasit nëse ma tregon. Ti e mërë vesh bashkë me shikusit, me pak fjallë. Jo, për shkoj të lutë edhe marë vesh ma herët. E marë... Metë për ndryshe, serialet, po. Po të shenë vetja? Po, po, jo, mirë, mirë, pak të rash, po mirë. Pak të rash, okej. Për ndryshë serialet, komercializimi serialet realisht ka qenë shumë in prej mbas lukte sekundeja, dhe serialet kanë sjellë trend gjithmonë. E vështirë seriali për dallim prej filmit, për shambull? Është më e vështirë, është më e lehtë për ty personalisht? E din qysh, është më e vështirë njerë, si do mos kur i edhe në pozitë u dhejtëse, pra unë se unë e doni dhe burimin e kemë producent dhe ekzekutiv, na vetë, na trajim, vetë jemë producent, a vetë jemë krejtë vetë i bujmë. Për vetë poli me sponsora, vetë i kryp takimet, vetë... Je edhe aktron kjo vetë. Edhe vetë aktron. Edhe vetë aktron. E, po është pak e vështirë. Plus asajnë është e vështirë se ti duhesh dhe javë me prodhu diçka. Pa. Zdo javë ti duhesh me prodhu diçka treja dhe... Duhesh me dojtë zdo javë gjerem, zdo javë, apë dhe në stop je, në stop full angazhëm të më është të njava e... është bagje e vështirë. Po benefitet mund me qenë që je më afër publikut, je më i shpesh. Po, ajo është shumë e... Je më viral, po themi kështu. Po, ajo është shumë e mirë, për shembull, kona aktoreske, është tepër e mirë për arsye se ti je non stop aktiv. Për shembull, unë shoh në projekte. Më falni se çka sot gjej. Plus. Plus. Për shembull, shoh në atë projekt, në vërsa, për shembull, shumë lidhni shfaqje se në filmin se në çka. Tekstin e tepër shpejtë mësoj, tepër shpejtë absorboj tekstin, për shkak se ti s'do javë mëson tekst, s'do javë lexon tekst, s'do javë dush me mësu tekst. Po shkur e merrte një tekst, nuk e ki probleme, morëm me mu mdo shumë shpesh shumë një skenë, veç një herë lexoj. Edhe tani e din tekstin, se vetë ta mëson truni, dhe të bosh të për... Që sa vjetë jeni të e bo seriali? Na, farën e fleshte në qërshor i ka bo 2 vjetë. 2 vjetë i ka bo në qërshor, tash... Një seriali arishtë që u komentua shumë, jo vetëm për gjuhën, për mënyrën se si ishte rjedha e serialin Bigjeta, vazhdo njerës me ta komentu dhe vazhdo me pas kritika komentet në të me pëthemishtë. Po, në një sen që a i kem të fara është që na mërëmi me tema sociale të i për shumë. Aktualitet edhe mërëmi me një farë mënyrë me të ardhë, me një për. Që shpëm do këtë vetë, jasë një sa file, po, që to, që u mund, ashtu po presë me më pyti, shka? Qëta është pesa dhe ty, qëta është pesa dhe ty? Për shambull, një sen që po më bënë, qëta është të për shumë përshtype që kesh një natër një anën për i këtyre klabu, edhe erë një djallë aty që një kamarjerë erë dhe po më ka për qafë, po më pojnë, edhe po më thëta njëre, po du ta vësh një sen, ta me ta thonë. Tha nëse së të pëngoj, ta shëve, vësh surna, ta shpër, jeni tha njerëz të vetëm tha që folin në realitet të cilën tani janë ato etu. Ajo kishit sa ta keni fol ta para një vite, që kjo çapo ndodh si tash. Kjo që jena e vlion apo e kemi një skenario se është vajgi në var truni, ard islami. Si Simpson sa. Është pak edhe për shembull për sto armë, sto sa tash nuk rishën në për policinë që i nxojnë çdo ditë, na kena fol është virale në video jam se foli për armë dhe foli për. Do honi sa se po ndodhen që na e kena fol. Edhe ideali është shumë më dhemët edhe dyqysh se e vujke faktin e qësaj që o ka ndohë, një djallë i rinë, një djallë shumë i zodi, shumë i bukur, shumë një trup, edhe një djallë që nuk e di jam tha ekonomika, jo ridik, ish kry fakultet magistratur, edhe për ne ka marjarë, dhe me thonë njënën për i klopave, edhe unë njëva, tha veç që ta i këmë, tha dy fmi, tha se për njësha thonë, së kësha në 50 sekonë këtë vend. Dhe se ka orë puna dherin këtë pikë të,
Mon kjo shumë e dhëmshme, Abden, është e para dhëmshme. Se di deri kur, vesh një me, momentalisht është një farë, që më bojnë farë intelektuali, a njësa mu dole atë të tërka, vesh është një farë krizës që për një me është... Ndështë është fillë me pashta edhe me portretizu, për mes një roli aktualitet në latë si shpar kaloj njerëzit, kras këjtë asaj. Po, Imel dhe përdelin prej me, ju ju e një aktore shumë e sukses, me cilin kini sfiduar vetën në shumë roli, nësë veç kështë pash mësim në zjetë, kështë zjetur mes filmit, apo mes serialit, e ndëruar. Po pëse du të gjithësysh me në gjithë, diqka? Po që pyqe e mërë qështo? Pyqe e mërë qështo? Serial. Serial, a? Faleminderit, moderator. Mëse mështi me bo skandal. Se je bo aktor. Për pikë qevit. Po pëse, ku ka ardhë ideja? A ka tona e kush sa i miri e? Jo, për në dyshe... Samir për imitan, zakonisht e kanë këtë. Po jo, unë e samir basa si imitimin, unë sot di me imitu. Sot imitoj... Emitoj profesorin Enver. Hajde, hajde pak. Se kja e do profesorin Enver shumë, do më thonë së më kalon me qelë gojnë kur ka qemi së shumë. Shë bilja, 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 Po e mi kështë jemi zëtëri e mërë Petrovci. Po më në këndë për të më të tjerë. A kina i deti? Që të kur që e kishë hongër forën në malet? Po s'pedi se mujnë ma njofë numërën, vështë mi me tjerë për nëjë numë i tjetër. Hajde të shojnë. Oke, e thorim, e thirim e telefon të amin. Po. Po më në këndë që e kiti deti, që mos mi dalë aty Muhammed. Enveri me dikën që... Hajde se e me ndojnë deri ka. E më verë, do më në s'ku dit me imitu. Okej. Ku me imitu për shumë do qenë konë super, që imitojnë të qysh krejt, apë të për shumë alë në lëgër, me zonë, me sensë, zonin pak ma basë. Ose Ramushin që imitojnë krejt? Jo, Ramushin zdi për shumë. Ramushin zdi, okej. Edhe nuk e kumë pasë, për shumë jem konë tip shumë, jem konë tip shumë i maru shumë, kur ka njësë vëdu me shku në aktre, mëne, do familjarët mi, ka thonë ku, ku po të dalë maraj, se jem konë tip tip eri shumë i mbyllën, shumë i maru shumë, shumë, edhe, e kom darë zjetë, po u konë shumë e paritme për mu. Me dalë në televizion, u konë shumë e paritme, abden. Pa që unë e zjetira, sonte edhe. Edhe i kështë tjetë. Një shkaldzajt ashtë njësë të bëjë uro, me së 5 ore që jepë. Mëse qëllë këtë tim. Po, mëse qëllë. Mëse qëllë. A po vjenë? Po, okej. Po, okej. Ku e me ndë? A e një ku i një konë? Sin. Mëso ora? Mëso ora, sin. Po, edhe prejtë që po vjenë. Po. Edhe kur erdha me kërë të orë për kënjena se ma ka shku atë farë firë, mësë të përmenje si. E si ku ka të kue për balë kujte. Krejta. Kadal, kadal. Edhe... Unë të e lypë që dhe vëzë, që është një norë. Kër e kallova, merdhë fotografia. Po, kusak. Po, a? Po, se e dhe se e kondita tu. Hajtë se me të një së rëka emisionin e fundit, edhe. Po. Le ti thirë që shto, mësafet. Që shto, në përta. Hajda, po vjenë. Apo na të regonë për për jetën private. Jeta private, është private. E mbanë. Hajde, se shtash mësë dhe ty, mësë tani, në vetë e ti këta. Lidhe me familje, po, e din krejt, ata që më njojnë, që unë jam shumë i ofërt, jam shumë i ngatë, dhe jam shumë njeri familjarë, dhe jam njeri që gjithë shka është. Me të gjithë pa i lidhën për i familje? Familje me, kam qenë shumë i lidhën me nanën, dhe më thonë që tash ka ndruje që një vjetë e 7 mujë, me to kam qenë shumë i lidhën, tash jam me, që shumë konë me të smimu bo me kërkënes, po me tjërë t'jom krejt, me krejt jom, aden, Bilez, sonte, se e në konë motë aty një janë 4 dit, aty, e këmë dëmesa dhe një pa, e këmë një të vogët një që e kemë 2 vjetë. Aja dhe më dhonë, o kam asgat jetën. Êshtë një fëmi gjeni, është një fëmi 2 vjetë, që ashtu dhe më dhonë, që atë shumë përdu ka njerë për tutë në me dorë shumë. Që një natë ka kajtë të natë njëre, që dhe keshë për, se shumë, i këmë dëmesa dhe një pa që i këmë i du shpirtim shumë për ta. Jam i lidhën dyqyshme me ta, për mua është gjithë shka njëra familja ta njën të tjera. Po që më ndalë pak tek ideja e kushteve edhe mënyrës e sa mundet me fitu një aktor nga aktrimi, se e di që ki edhe një biznis tjetër cilin e bënë, që që të regon pak sa është të fështirë ndërshëta dyjat edhe pse? Biznisin që kom tjetëri është që din këtë buta, është jam edhe berber, që këtë nëni jam frizer. Berber je, lejtë ato kore, frizer për femna.
Unë e punoj veç me mashkuj. Nuk po kam shumë kohë me nejt, ashtë aty, ashtë e ke pasur në një kohë, ty t'i kam prej flok, po t'ashtë... Her pas herë jëmë qëtë dhe në temeti, kështë që... Pas nuk më rej poj, jëmë qëtë dhe shio vetëm, ta qëtë deka, që qëtë dhe ka. Nuk po muj me konë konstant aty, po thjeshtë e du, është zanat që e du që kam pasion, e se përket aktrimin nësi ja aktiv në aktrimin dhe punan, dhe jemi ja angazhu me një vend që ti ki zdoj opshon, po flas një serial, ose një... Ose e i punësum të atër, se në ja vlenë dhe është një në të ardhë në begit mirë. Zdo mos nëse e në serial të lujt, është një rogë që... Po. E vëdin, ja, është rogë e mirë. A është një nga arsye që këtë gjithë aktorët kanë qef seriale me marë pjesë? Absolut. Financat. Absolut, po normalisht që nuk përdu me thonë që aja nuk është artë, absolutisht të ne bëj vetë, aja është një lojë arti, është komercial, po thjeshtë financarisht i shumë stabil. Okay. Abdin, një stabil, po flas, Ma vojnë sa po paguni, thëmë, me rogat Kosovë, sa... Po për një dhejmë, për këtu dhe shush jemë të në përmënaj, si Kosova... Ashtë mirë. Ashtë shumë mirë mirë edhe është jemë kushte që... Edhe në une, po thëmë... Une flasë realitet njëre, nuk më ime të thonë që nuk pagumi e nuk ka pare. A përden, është... Ka kushtë atë është rranë. A përden edhe ju e një media, edhe një që... Se në kanë morë një farasimin dhe me... Artesta, s'keni pare, jo, kemë pare, mire, se... Kemë pare se punojmë, jo, pse... A përden, Jo, pse e më artist, po punojmë. Punojmë njëre, abdim punojmë. Une sët nëra, pram këm flejt nëra 4, sët jim që nëra 8, une. Dhe të nditrim kontakimi, më shku në shpe, këm flejt 25 minuta, që e këshyra orën. Me këjt angazhimi të adëson të në emision. Edhe marë në emision, abdim. Prej më nxjesim kona për takimi, sta që kemë që fillujmë sezonën dhe jem të taku me sponsora me sene, na punojmë, abdim. Ndetja ju konë met? Po, ju shumë konë interesant. Nusë e ka një shpi në shtëj, Edhe shkum, hajde përshkojna se s'kishëm vakt, hajde përshkojna vesh një 3-4 dit. Okej. Edhe shkum, në ndet nejta. Qa që jëmë knosh? Kumë pëshu? Njëri flesha ka dëmëvëtor, që se moj mengu në kisha flejt. Shumë dhe kumë pëshu, qa që se nese përdu me shku prapë, vishë më vikend më shku me nejta, dhe më këthuj. Vikend dhe më ndë izgati. Ja, së moj, se dhe nga më gënuve e n Ja, s'po, me ka ndu qa, po, ka qeni projekt që... Ka qeni projekt, po, prap kër e shë, edhe ajo që përsham më të rëmi, kom ropish më mëse kum lujt, e ka posat mire në vetë që përsham më nuk e të përsëritit njëtë nga bim. Ka qeni arsye pëse e ke lujt? Po, nuk e di as arsyen, kam qeni ri, nuk kam ditur. Kam gabuar. Kam gabuar, po... Po ka, po më ka dhe t'i kime pas më slaninë. A ka nëjë kolikë që të shkon mirë, ba? Jo, jo, sincerisht jo, me kejtë kam raporte shumë të mira, dhe nuk ka pëse me të shkon një kolikë nërva se... Nuk shtu që do këtë antipatikë. Ja, absolutë. Imel, dhe mos të ndina ishtë të në që pjavëm këtë pytje? Jo, në veç po du me ditë, përsa ta po e shkon nërva një aktore e re. Ka një fjallë që këm full, që këm full që e për imelën që më shkon nërva se në... Jo, Ja, e mjëllë është që kështë të fullë me anët është një aktore super mirë. Unë shpresë i shola në një sen. Shola vazhdo me konë që të më bu me e mirë dhe nuk të rritët me në sen. Hajde dhe se bëllë e komplementovës të sa që ashtu? Jo, po që ashtu është shumë që a thëmë në është të sakt, po veç që edin Gjakovari thët kur dënë me të nemë thët të rritë me në. Edhe në ty për të mi shola nuk të rritët me në. Se je talent, din me... Unë që po Në pa toni sen profesori e në verë, në këm pas një vjetë profesor. Në më, ishë pjitë jetë, talent është të me ditë me ngu. Qaj është talent? Këtë dishtë me ngu, këtë dishtë me pranu informatën, qaj është talenti? Qaj të kryurë? Që dishtë me pranu informatën si aktor, ti e të rëmbu. Me të këmë pëthirin telefon. Ho, e këmë po me së sërët, jo, po nuk di. E kemi sfit, jo për që, jo për shkaku i zotrit të tropës, për e kemi sfit që është do misafirin në fund t'ja bëjmë pjesën e telefonatës. Dhe kemi dëshirë me pas një reagim live. Këmë e thirë, dhe. Nga dikush që keni kontakt me të, qovë nga familja, qovë nga... Kishim pas dëshirë dikon nga kolegët, a? Që e një edhe publiku. Kolegë? Ki shumë t'i përvesa i gjithë. Që të thiri zezën atletin, apë të thiri atletin. Ato që lunë të nata i thraushe. Hajde. Hajde. Apo lajmëromi si profa në vera, apo lajmëromi si meti? Ja, si meti për lajmëromi. Si meti, okej. Për profa në vera thiru në e kështë. Po ta lëmë ty ndorë, okej. Që pithëm që hajde me lujtë kontar. Hajde. E-mail të sami për të rejtë. Shumë bukur.
pote? Po, pronte. Mi je? Që e në shte? Që e të bo? Tonight. A je në të salone e në altë? Një në shte jashtë jem. A një hajtë në mërana? Je në mërana veç pak? A? Hajtë në mërana veç pak të shodë rizorin? Këshyre Nisan o ka është në të shtacë për ty? Shasë, ja. Kënë këshyre, ajtë, dhe në shu televizorit. Të shtacë që në qëte. Numër 7, të po? A? Numër 7, e ki të shtacë që në? Në në nëtë. Ose këshyre të së ditë që dhe në këse e ki të? 7, 7 jemi. 7, 7, 7, 7, 7. Vesh pak, po. Shështë në firme ti. Këa mësë... Je të pragë kushë? Jo, a të shohë. Vete me në shohë të rizorë ma shkojtë bua, a ki me bateria, me që a ki? Në vëtë me i, po në shohë bolo, vëtë me i të rakë, që? Në pare më konë, shohë. Këtë qështë? Pare më konë në kisha orë. A e ta të gutë? Shtatë që, ha? Po, të shtatë, apo të shkruun? Të dhe ne. Të dhe ne, jësë, është e, shtatë, të shtatë, lipe. Të shtatë, dhe është fangë bëjnë se me të elikës, që jësë, ka vetë, nuk e din ku i kanë O, hajde se është një historie për ty, gutë, gutë më burë se në shumë në mërë e vakë. Për gjoj. Gujre të gjoj. Që të vaj gore, vaj. Jo, bre, jo. Të shtatë. Kanoni shtatë, a që kërë? Po, qaj. Kanoni shtatë. Një belë, për të shë. Po, për shë belë, për shë. Të shtatë, më gjithë, kanoni shtatë, numër shtatë. E mërë tullëm. Ha, tullëm. Gjej e tullëm në dhe mërë është më në t'ilë në telefon tani. Tret, rëmë shtë. O, të mërë pëtazës, po kam vakë. E shumër si të boj gore. Jo, bre, si jam të boj. Si jam të boj gore. I të në këtë. Me e të po më dhe që këtë e të shtatë, që të shkatë. A kote shtatë shumë. Ha, e në pas ka të shtatë që të valjë. Lëpe gjojë e balë dhe thëllëm, hajtë. Hajtë. Pa zëtë njështë në qidë, po po do dhe bo, zëtën e këto. Këto e dushëm, këto, kjo është super fan, jo, zëtë i ma. Mos në kapo, e ta vazhda i ty, pas da. Mos në kapo, a jo. Ja, ja, su në zojke, su në zojke, trosha, su në zojke. Shumë interesant se çdo platformë jemi numër 7. Po sa është me kjo, është njëri që lunë kanë terë, kështë qyrë televizor. Nuk qyrë televizor. Kjo është asë realin që kështë. E kështë në pritë me tjerë sa të qenë, për s'kemi kohë. Realisht nuk kemi kohë, për që veqe e falendrojmë dhe e përshëndesim shumë. Dere sa të gjenti ne përfrundojmë emisionin, me të falendrojmë shumë. Falendire të juve. Ishte knaci. Po kush kush me atë. E, falemderit shumë, edhe falemderit për... Falemderit shumë. Për ftesën për gjitha natën e mirë. Hajde, Anet. Hajde, shimi. Shimi, tung, tung. Jo, qka. Më në zëspriti mu qu, se? Po, se? Okej. Falemderojmë shumë, e ti 1-0 ka përvënduar ndeshja. Për Balkanin, kështu që i urojmë fitore Balkanit. Natën e mirë, Matt. Natën e mirë. Natën e mirë, kalofsh mirë. Shimi, do. Mos u lodh tung tung. U kry, hajde, qa, qa. I shala, s'hin mu. A, i shala, për zgjenë. Tash është koha jo të e mirë, da me lyp materialin për Ledri Vullën. Do qelë sa t'kjerit, jo qelë sa t'kjerit, qa qelë sa t'kjerit. Mos t'anit. Hajde, natën e mirë. Tung tung, natën e mirë. Diçka s'ki arru, i shala, s'ka arru nëjse t'kjerit. Hajde. Tash e ndjekim materialin me tjetrin.